Bashkia e Tiranës i bën thirrje qeverisë që të japë miratimin për ndërtimin e tramit të linjës Kombinat Kino Studio. Nën kryetari i bashkisë më të madhe në vend, Eno Bozdo, tha se për ndërtimin e kësaj linje të re transporti kanë shprehur interes disa kompani prestigjioze ndërkombëtare. Qeverisë qendrore nuk i kërkohet absolutisht asgjë. Çfarë i kërkohet është vetëm të japi dakordsinë e saj që Bashkia e Tiranës të procedojë me këto dy projekte shumë të rëndësishme, do të thoja unë, për kryeqytetin, për sot, nesër dhe për dekadat që vijnë. Duke parë interesin e këtyre kompanive, ndoshta emrat më të njohur në botë, të infrastrukturës përkatëse, shfrytëzoi këtë çast, i bëj thirrje edhe një herë kryeministrit që projektet për interes Tiranës, veçanërisht këto dy projekte transporti, në asnjë mënyrë nuk duhet stopohen në emër të luftës politike. I pyetur për vendimin e qeverisë në lidhje me kufizimin e parkimit në dy anët e bulevardit Dëshmorët e Kombit, Bozdo tha se më parë duhet të sigurohen vend parkime të reja për të ndaluar qëndrimin e makinave përgjatë bulevardit. Urdhri i qeverisë dje parashikonte dhe ndalesën e parkimit në bulevardin qendror të Tiranës. Me një të rënd lapsit, praktikisht qytetarëve të Tiranës i mohohet kilometra tërë parkim. Ndërsa ndalohet parkimi në një vend në Tiranë, duhet patjetër që të gjendet një opsion tjetër për parkimin, që edhe pak të ndërhyrje të qeverisë është i rënduar. Sipas numrit 2 të Bashkisë së Tiranës, ndërtimi i tramit do të çliron të rrugët e kryeqytetit nga trafiku.